Grimbroma, koleksionet veneciane të cilat janë ekspozuar në Bibliotekën Kombëtare të Shqipërisë në bashkëpunim me Institutin Italian të Kulturës, mund të themi që shënojnë një rikthim të Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë, duke pasur parasysh gjendjen, një lloj gjendje apatie ku e ndodhet prej vitesh. Ky koleksion me rreth 600 ekzemplar është kuruar nga zonja Elisabeta Shara, e cila ndodhet sot me ne, është drejtoresh e Bibliotekës Kombëtare, Bibliotekës Publike të Firencës, një nga bibliotekat më të rëndësishme e cila mbledh, ruan, dokumenton memorien kombëtare të Italisë. Është një ndjenjë e veçantë të shikosh këtë koleksion, i cili do të qëndrojë për rreth 2 mundësisht deri në 3 javë i hapur në sallën e sipërme, në sallën shkencore të Bibliotekës Kombëtare. Është një ndjenjë që ka të bëjë sa me ndjesinë e së bukurës, aq edhe me një ndjenjë krenarie për pasuritë që ruan kjo bibliotekë. Duke parë këtë komunikim që Shqipëria, Arbëria, pra nga periudha mesjetare, nga 1400-ta dhe në vazhdim, ka pasur me botën, ka pasur me bregun përtej Adriatikut, me botën venedikase, kryesisht. Kuratorja e kësaj ekspozite, zonja Shara, prej muajit maj, është emëruar drejtoresh e Bibliotekës Kombëtare të Firencës. Ajo është paleografe greke dhe latine, pra nga gjuhët greke dhe latine. Është autore e një punimi shkencor, është teza e saj e doktoratës, La tradizione manoscritta dell'Iliade intera d'Otranto, con dignità di stampa. Dhe antikiteti dhe mesjeta janë fokusi i saj shkencor. Po të shikosh kurrikulën profesionale të zonjës Shara, do të mbetesh i mrekulluar me punën e saj kërkimore. Dhe me sa duket tërsisht e merituar, emërimi i saj në krye të Bibliotekës së Firencës. Dottoressa Shara, grazie di essere qui. Zonja Shara, faleminderit që jeni këtu. È un piacere, vorrei cominciare da questo. Vizitova ekspozitën të shtunën e kaluar, ku përjetova krenari dhe njëherësh bukuri. Këtu doja ta nisnim. Pse ky koleksion na përcjell ndjesi të kësaj natyre? Di bellezza e dell'orgoglio. A me i libri emozionano sempre. Librat mua më emocionojnë gjithnjë. Nuk di të them nëse është prej bukurisë apo krenarisë. Po librat për mua janë njerëz. Janë njerëzit autor që i kanë shkruar. Janë ata që i kanë zotëruar dhe çmuar, po edhe bibliotekat që i ruajnë. Por sidomos që i vënë në përdorim për të gjithë, sepse janë institucionet më demokratike që ekzistojnë. Porta e informacionit e hapur për të gjithë. Pra pas librave, janë shumë njerëz. Ndoshta me këtë ka të bëjë emocioni. Forse è quella l'emozione che ha seguito un metodo. Keni ndjekur një metod për kurimin e ekspozitës? Sì, sì, sì. E questa mostra. Io devo ringraziare veramente i colleghi della biblioteca. Po, duhet të falenderoj kolegët e Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë, sepse më kanë dhënë material dhe formatet e listave që unë të mund të kuptoja mirë për bërjen e koleksionit, që është i pasur, por që ka shumë ekzemplar të së njëjtës vepër dhe shumë ekzemplar për të njëjtin botim të së njëjtës vepër. Për ta dhënë këtë pasuri, mendova ta zbërthej këtë përsëritje në seksione që do të shpjegonin kompleksitetin e librit venecian, do me thënë, si histori e librit në Venecia, po edhe si histori e Shqipërisë, apo si histori e raporteve mes Oksidentit dhe Orientit. Ma anche come storia dei rapporti tra l'Occidente e l'Oriente. Ka pasur edhe të papritura të bukura bibliografike. Per esempio, si për shembull, diversi libri cosiddetti instant book. Si për shembull, të ashtu quajturit instant book, libra të çastit. Në lidhje me betejën e Lepantos, janë botime për një ngjarje të veçantë dhe në përgjithësi konsiderohen pararendës të gazetave. Tra queste c'è anche una cinquecentina che midis këtyre është edhe një i 600-s,
që me sa duket, tani për tani, është i vetmi në botë. Sot duke parë të gjithë librat që kam shqyrtuar, vura re që disa vinë nga koleksione shumë të vjetra, edhe italiane, që i njohë si Biblioteka Herciana, bibliotekat e Santa Maria dei Servi, që janë bibliotekat e shkatruara të manastireve. Delle biblioteche di Santa Maria dei Servi che conosco sono biblioteche di conventi soppressi. Këto libra, të cilët me sa duket kanë dalë nga Italia, janë shpërndarë e kanë pasuruar edhe koleksionet private të qytetarëve. Kështu që rrugtimet e librave mund të rindërtohen nga Italia në Shqipëri dhe anasjelltas. Dall'Italia verso l'Albania e viceversa. Quando parlavo dell'orgoglio e della bellezza, kur flisja për krenarinë dhe të bukurën, nënkuptoja për shembull letrat e Shën Agustinit ose fjalor i rafinuar shprehish vjel nga letrat e Ciceronit. Cicerone. Quelli sono gli incunaboli, la collezione degli incunaboli. Ato janë incunabula, nga koleksioni i incunabulave. Nuk janë shumë, por janë të rëndësishme. Njëra është shtypur në vitin 1485 në Treviso, me miniatur, është dërshkrim me miniatura. Ka një stem që duhet thënë është vërtet shumë e bukur dhe dekorime, iniciale me spirale të bardha, si që thash, shtypur në Treviso në 1485. Prezantimi i koleksionit fillon me një botim të rallë mbi jetën e Jezusit nga Bartolomeo Platina. Është një pikë referimi ky për artin e shtypit? Janë inkunabula të rëndësishme për traditën e shtypit, për më tepër që ndonjë mes këtyre të katërve është shtypur nga Bernardino Benali. Quello che a cui lei si riferisce appunto. Ju i referoheni atij që përmban miniatura të realizuara me dorë. Këto dilnin nga shtypi të pasbukuruar dhe dekoroheshin më pas me dorë, sepse jemi në agim të shtypit. Perché siamo all'albore della stampa. Kështu riprodhoheshin praktika dekorimesh që janë tipike për botën e dorëshkrimit, varësisht edhe nga sa ishte i personalizuar. Mund të jepni një kuadër të Venecias si qendër e shtypit në Europë, me sa vjen në këtë ekspozitë? Parte dei libri del 500 e del 400. Fakti që pjesa më e madhe e librave të 400-500-ës nga ky koleksion vijnë nga Venecia është mos e normale, sepse për gjatë gjithë 500-ës, Venecia është djepi i librit. Kur thua libri shtypur, thua Venecia. Prandaj është shumë e zakonshme që koleksionet e librave antikuar të Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë përbohen kryesisht nga libra të shtypur në Venecia. Luciana Din ka kontribuar në gjurmimin e këtyre lidhjeve. Me kalimin e kohës dhe me përhapjen e shtypit dhe krijimin e shumë qendrave të tjera të shtypshkrimit, Venecia megjithatë ruan disi parësi. Në ekspozita janë shumë harta gjeografike, harta të Koronelit, çka tregon ende një përsosmëri veneciane hartat, librat e udhëtimit dhe itineraret dhe ruhet kjo përsosmëri edhe në 600-700-ën. Con i suoi globi è arrivato sino a Parigi. Koroneli me globet e tij mbërrin deri në Paris. Globet e mbretit që janë ekspozuar në Versailles. È la prima volta, non sono sicura che. Është hera e parë, ndoshta nuk jam e sigurt, që mes hartave të Koronelit ekspozohen edhe ato që paraqesin jo vetëm Shqipërinë e vjetër, Arbërin, domethënë, po edhe Kosovën. Kja Arbëria e dhe Kosovë. Da una parte ovviamente la città di Venezia era interessata alla navigazione e quindi a tutto. Padyshim që qyteti Venecias ishte i interesuar për lundrimin dhe, le të themi, për të gjithë portet, sidomos për portet. Nga ana tjetër, në Venecia prodhohen harta gjeografike për gjithë tregun botror, po aqsa në vendet e ulta. Pra nuk është vetëm lidhja mes Venecias dhe Shqipërisë, por është Venecia që për arsye tregtare dërgon në botë hartat e saj, paraqet botën dhe flet ndër të tjera edhe me Shqipërinë. Per questo motivo però le più antiche. Për këtë arsye, hartat më të vjetra që paraqesin Shqipërinë janë shpesh veneciane. Sono rare edizioni. Hyjnë tek botimet e ralla, vepra si historia e luftrave të Sultan Mehmetit me Sinjorinë e Venecias.
Si, ce ne sono diverse Po, ka botime të ndryshme për luftrat të Venecias me Orientin, ngjarje ku perëndimi shihet në praktik kundër Turkut. Madje ka mjaft botime për fitoret, për raste të veçanta, për shembuj, kyç në sytë e perëndimorve, dhe shënojnë pika kthese për mbrojtjen e Europës kundër Turkut. Degli punti di svolta agli occhi degli occidentali di quell'epoca. Kjo ishte çfarë shihnin perëndimorët në atë moment historik. Janë botime të ralla dhe është me interes që janë mbledhur këtu, diçka që nuk dihej. Sono curiosa di un'altra edizione, teatro... Jam kurioze për një botim, teatri i Turqisë. Po, në fakt është normale që kur tregon botën, me gjithë luftrat në mes, nuk ekziston ndonjë ndarje mes Orientit dhe Oksidentit që të pengoj dijen. Edhe pse ka momente që mund të përdoret për qëllime politike, dija është diçka transversale dhe për fat, kultura është transformuese. Prandaj në çdo epokë ekzistojnë këto lloj rrëfimesh, përdorimesh. Libri në fjalë është një nga ata që flasin për popuj të largët. Përmes printimeve dhe gravurave na jepet një botë e largët që ndoshta lexuesi i zakonshëm italian apo shqiptar nuk do të mund ta shihte. Non avrebbe visto nella sua vita. C'è una sezione dedicato allo spirito di avventura. Përse në një seksion më vete, shpirti i aventurës së venecianëve dhe aftësitë e tyre gjeografike? Si, nel senso che perché questa sezione? Allora, botimet për itineraret dhe udhëtimet janë një normë sepse në Venecia udhëtohej dhe udhëtohej kryesisht për tregti, jo për luftë. I pari është Marco Polo, por Venecia është edhe atdheu i paraqitjes së botës. Mjafton të kujtojmë hartën gjigante të botës nga Fra Mauro, rreth 1470-s, që është një lloj enciklopedie e dijeve gjeografike deri para pak se të zbulohej Amerika. Përsa kohë pellgu i Mesdheut ka qenë qendra udhëtimeve, Venecia ishte vendi ku mblidheshin udhëtarët dhe rrëfimet. Për këtë arsye është një vend i privilegjuar për të shtypur dhe shkruar libra udhëtimi, për të blerë dhe shitur libra udhëtimi, të cilët ishin një mënyrë për të shoqëruar udhëtarët që niseshin nga i qytet. Brenda këtij seksioni janë udhëtimet në tokën e shenjtë, janë itinerarët. Këta libra ishin edhe një mënyrë për të udhëtuar pa udhëtuar, për të njohur atë që është ndryshe. Il teatro del mondo? Dhe teatri i botës? Edhe uno di questi. Po, është një nga këta, që të bën të udhëtosh pa udhëtuar, si dokumentarët e sotëm që na tregojnë vende të largëta, apo si revista Natyra që na çon në vende që nuk do të vizitojmë kurrë. Teatri i botës na tregon veshjet, zakonet, sjelljet, arkitekturën, kafshët, përshkruar faqe pas faqeje në mënyra të ndryshme. Pagina per pagina. A keni dieni për historinë e këtij koleksioni? Di questa collezione? Della collezione della Biblioteca Nazionale di Albania? Sì. Mi è stata spiegata come si è formata. Mu shpjegua si është krijuar. Koleksionet që e formuan vinin nga konfiskimet dhe nga mbyllja e kuvendeve të mëparshme. Këto që kanë ndodhur janë normale, kanë ndodhur edhe në Itali, pavarësisht se duhen parë me lente të ndryshme. Po pjesa më e madhe e bibliotekave italiane janë krijuar nga koleksionet e kuvendeve të shkatruara dhe nga rënja e familjeve të mëdha fisnike. Sono i rovesciamenti della storia che portano molto spesso a formarsi janë përmbysjet e historisë këto që çojnë në krijimin e koleksioneve, në përqendrimin e të mirave kulturore. Ne pajtohemi me këtë histori. E rëndësishme është që këto të mira kulturore të bëhen një instrument i ri për të zgjeruar kulturën dhe demokracinë. Përndryshe, mendoj se është normale që koleksionet vinë nga mbyllja e enteve që nuk ekzistojnë më ose edhe nga ngjarje të dhimbshme. Diciamo che è normale, penso, che derivino da soppressioni di enti che non esistono più o da vicende anche dolorose. Këngë për fitoret e ushtrisë kristiane kundër Turqisë. Sono divertentissime queste. Sono tutte, appunto, sono instant book. Janë shumë të këndshme këto. Janë të gjithë instant book. Krijime bërë për ngjarje të veçanta dhe në mos gabohem, këtu është edhe Beteja e Lepantos. Janë zbavitëse sepse janë këngë popullore, zgjasin pak ditë ato, pak muaj sa dhe ngjarja. Janë bërë shumë si këto në atë kohë, duke qenë popullore, ndodhte shpesh që humbisnin.
relativamente a quell'evento. E ne sono state fatte tantissime, tantissime in quel periodo. L'interesse è che, essendo stampa popolare, molto spesso le copie vanno perdute. Sono una Është një sorta forma di e propaganda propaganda di s'assai quell'epoca. coe. Sì, è propaganda, assolutamente. Quindi è interessante perché Është vedi propagandë, come le cose absolutisht. Është oggi interessante sepse per noi gjërat që ne sot i shohim me teleskop historik, hanno, che oggi dikur kanë vediamo pasur një come valenzë politike. cannocchiale storico, in quel momento avevano una valenza politica Që e kanë che per humbur. noi non ha Prandaj them, ancora kur più, ngjarjet vinë në ovviamente. E per bibliotek, questo dico, bëhen nell'ambiente histori. di un Kjo na ndihmon ovviamente për da të dhënë parte një dimension civica. tjetër. Këta libra jetojnë më gjatë se Quindi jetë questo ci tona, aiuta anche a na dare una flasin ndryshe, dimensione në di kohë të come ndryshme. questi libri Për mua, për durano di shembull, più ata le janë të bukur nostre për historinë e e shtypit. ci parlano in modi diversi, in tempi diversi. Per esempio, per me adesso quelle sono bellissime per la storia della stampa. I giovani cosa troveranno in Çfarë do questa gjejnë të mostra? rinjtë aty? Allora, troveranno anche cose belle, nel senso piacevoli alla vista, Do të dalle gjejnë edhe gjëra të mappe agli bukura, në kuptimin abiti. të lezetshme për Sì, io vështrimin, non nga parlo del hartat libro tek antico, veshjet. non Nuk mendoj parlo që del librat libro antik neanche. nuk u flasin të rinjve, përkundrazi, u flasin Cada uno shumë. può appunto parlare molto, a seconda di come lo guardiamo. Uno lo deve guardare, bisogna che lo si guardi con un occhio Mjafton të shihen me një storico, vështrim historik, puro, konsistent, che lo si të guardi shihen con si grande dimensione, trashëgimi e madhe con grande diësh që shkon për tej coscienza, tekstit. che Janë va tekste që në dal pjesën ndërmuese testo che viene nuk janë rishtypur consultato. më, deri te historia e Una volta lo si ekzemplarit ose può për shembull consultato, edhe te chiamare historia e librëlidhjes. alla storia dell'esemplare, per esempio, alla storia della legatura. Ci sono degli esemplari che ho potuto vedere solo Ekzemplarët questi që mundat i giorni, shoh këtë che ditë di per nuk kanë sé ndonjë vlerë sono shtypi, numeri por interessanti, ama kanë hanno lidhje të valore, sono mrekullueshme. ligature Kanë qenë të meravigliose. rëndësishëm për ata Quindi që i kanë è pasur në një moment importantissimo specifik che chi li historik, possedeva sidomos in un librat e determinato kuvendeve momento që janë sono ekspozuar esposti në in një tutti vitrinë më vete. dei Janë conventi, shumë të bukur. sono esposti in una bacheca particolare, fuori, molto belli. Poi ho riconosciuto delle particolari legature conventuali Kam hasur në disa quindi lidhje con të la veçanta provenienza di konvencionali që tregojnë alcune origjinën nga kapuçinët, nga dei urdhri i kapuçini, fretërve delle tende franceskan, që kapuçini, parapëlqenin t'i che spikatnin me amavano nga një motiv të veçantë në shpinë, segnalare i si shenja propri libri përgatësie, con motivi po edhe krenarie particolari, që i zotëronin këto dei segni di biblioteka. appartenenza, segni di anche orgoglio di possedere queste biblioteche. Ancora una volta l'orgoglio. Sì. Ja edhe njëherë krenaria. Direttore della Biblioteca Nazionale Piero Miscia mi diceva che Drejtori i le Bibliotekës Kombëtare edizioni po më della thoshte që storia botimet e historisë së del Bizantit janë të ralla silenzio edhe sono përveç delle edizioni studiuesit rare, shqiptar të quindi kësaj per periudhe. studiosi Për dell'antichità. shembull, historia e Quello è un esempio. Kostantinopolis Per nga esempio, Gregorasi. la storia di Costantinopoli, di Grigoras. Niceforo Gregoras, sì, Po, Anna Anna Comnena, Comnena. Niceforo La storia Gregora, di Procopio, di sì. Cesarea. Historia e Procopit të Cesares. Sono storie dell'impero bizantino, fondamentalmente scritte in determinati Janë histori të periodi perandorisë bizantine imperiale, të quindi shkruara imperatore kryesisht Gregora, në periudha Anna të Quasi caktuara Antonino, nga Anna Comnena, Sorbizio Nicefor Gregorio Gregorasi, Latino, e shkruar sono pothuajse edizioni në fund të interessanti. perandorisë C'è un bizantine. Janë botime certo veneziane greco-latine, të cilat scrittore che kishin një lloj utilizza, botuesi ma in të realtà specializuar në këtë fushë. la stampa del greco, Venezia è specializzata nella stampa del greco, sin da subito si specializza nella stampa del greco perché Në të vërtetë, Venezia Venezia ishte e è specializuar për shtypin vista grek, patria, sepse è vista Venezia come është la addeu, patria per është chi parë si riesce addeu a i grekëve që conquistare humbën la propria addeun e tyre në patria vitin nel 1453, 1453 dhe e që da nga i quel momento moment bëhet diventa përgjithmonë addeu i dytë i la grekëve. seconda patria dei greci. Quindi, infatti, la Marciana nasce, la Biblioteca Marciana a Venezia nasce da questo, nasce da un lascito di un greco che ha perduto la propria patria e che vuole fare Në fakt, il dono, la Biblioteca e cittadinanza Marçanës në della propria Venezia biblioteca lindi nga kjo trashëgimi, che një grek që costruisce dëshiron t'i dhurojë l'ospedale per i qytetit të greci che ha Venezias perduto la propria bibliotekën e patria, vet, per cui e cila ogni përbën piccolo farin për incremento grekët që kanë dell'ospedale humbur dei addeun. greci Kështu avviene shtypi grek, senza me utilizzo grafema greke, dell'ospedale zhvillohet dei në greci, Venezia deri stampatologia në fund të specializzata 800-s nga anche tipograf të specializuar nel dhe për libro librin più kishtar ortodosso, ortodoks që prodhohet në një mas të che madhe në viene venduto Venezia in gran për parte ortodoksët,
për liturgjin greke. Per gli ortodossi che per la liturgia greca. Dal maggio lei è direttrice della Biblioteca Nazionale. Prej muajt maj, ju drejtoni Bibliotekën Kombëtare Qendrore të Firenzës. Me çfarë sfide përballet sot një bibliotekë kombëtare? È una sfida, è una biblioteca immensa. Është sfidë e madhe. Është një lloj kantieri vazhdueshëm. Scusa, ho visto un po' cosa fate. Më falni, u informova pak për aktivitetin tuaj, çfarë bëni, pash ekspozitat, dhe më pëlqen qasja tematike që përdorni për ngritjen e ekspozitave, si për shembull, të mbyturit të shpëtuar, gratë e qiellit. O sommersi salvati è una vicenda bella e triste perché Donne del cielo. Donne del cielo. No. Allora io sono arrivata. Gratë e qiellit ishte projekti mbyllur kur unë erdha në maj. Già fatto. Kjo lloj metode është një mënyrë e mirë për t'i bërë interesante koleksionet tuaja apo jo? Koleksioni sulla mostra no? Sulla radio. Sulla storia della radio perché per noi è il centenario della prima trasmissione della radio in Italia. Tani kemi një ekspozit për historinë e radios, sepse për ne në Itali është 100 vjetori i transmetimit radiofonik dhe në fund të vitit prezantojmë një botim të rëndësishëm për blerjet cilësore që janë blerjet në tregun antikuar italian në të ashtu quajturin export, ku librat dërgohen për export. In esportazione, così detto, quando i libri vengono inviati in esportazione, la legge italiana impedisce che vengano. Ligji italian e pengon daljen jashtë shtetit të mirave kulturore pa u nënshtruar kontrollit. Kontroll për qarkullim ndërkombëtar të mirave kulturore. Dhe fal këtij ligji, ka 8 vjet që Biblioteka Kombëtare e Firenzës blen vëllime të tëra dhe është pasuruar me gjëra të ralla. Prandaj jam e lumtur për aktivitetin e dhjetor. Tantissimi volumi e si arricchita di grandi rarità. E quindi sono scontenta che a dicembre e poi la vera grande sfida ed è una sfida complessa. Pastaj sfida madhe e vërtet, që është sfidë komplekse, është depozitimi ligjor digital, gjithçka që është digitale vendase. Ne kemi përsipër depozitimin ligjor të gjithë vendit. Di giornali e ci arrivano circa 70.000. Çdo ditë na vjen i gjithë shtypi. Dhe në vit, na vijnë rreth 70.000 monografi. Është një biblioteke pa fund me që gjithnjë do të ketë probleme të mëdha për hapësirë. Sfida është si të jemi konkurent dhe efikas me depozitimi ligjor të digitalit vendës për ruajtjen afatgjatë të çfarë është digitale. Kjo po që është sfidë komplekse. Tani kemi inauguruar tezat e doktoratës dhe vitin e ardhshëm shpresojmë të trajtojmë çështjen e kërkimit shkencor, pra depozitimin e gjithçkaje që është prodhuar nga universitetet italiane. Është vërtet sfidë. Nuk është vetëm e vjetra, por edhe bashkohorja. Bibliotekat kombëtare duhet i përgjigjen të vjetrës dhe bashkohores për të qenë kujtesa e sotme e kombit për të ardhmen. Jemi si hambarët, prandaj duhet investuar. Faleminderit dhe miropafshim. Ma c'è anche il contemporaneo. La Biblioteca Nazionale Centrali devono rispondere all'antico e al contemporaneo per essere memoria adesso della nazione per il futuro. Siamo come dei granai, quindi bisogna investire. Ju falenderoj shumë për këtë udhtim të mrekullueshëm mes librave njerëz. Bellissimo viaggio tra i libri uomini. Grazie. Grazie mille. Gati çdo 5 vjet, Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë prezanton një pjesë të koleksioneve të pasura të saj. Jemi pak, pothuajse ndoshta një vit para për vjetorit të saj të 105, kur kjo bibliotek na prezanton së fundmi koleksionet veneciane. Janë rreth 600 ekzemplar, midis viteve 1400-1800 që ekspozohen në salën shkencore në Bibliotekën Kombëtare. Piro Misha, drejtori bibliotekës, është sonte këtu me ne. Faleminderit që jeni sot këtu. Po shikoja që ekspozita paraprirëse e rëndësishme e koleksioneve veneciane kanë qënë thesaret e bibliotekës kombëtare me rastin e 100 vjetorit, hapur në hollin e Krye Ministrisë.
Po shikoja titull jo vetëm që ata që i përkasin botës shqiptare, po edhe kulturës dhe botës evropiane të kësaj periudhe midis 400-s dhe 800-s, që të kenë qenë pjesë e të dyja ekspozitave. Atër pyetja ime është që çfarë të reje sjell? Detyrimisht një pjesë aty kishte të bënte me Venetikun, me Venecian, sepse ka qenë për një kohë të gjatë nga qendrat kulturore të Evropës në qytetërimin evropian, qytetërimin botëror. Dhe ka pasur lidhje të ngushta me Shqipërinë. Shtypën dhe në kulturë në përgjithësi, edhe në pikë, në dhëra, Venetiku ishte një superfuqi fërkore, rreth dy shekuj e gjysmë, gjasa pastaj Dargadar u shua edhe si qendër e shtypit. Po në lidhje me librin është gjëja më e rëndësishme, lidhje me kartografinë është gjëja më e rëndësishme në botë për sa i takon artave. Kështu që ishte natyrshëm që edhe në të kishte një pjesë të rëndësishme, por ishte shumë tepër se aq, kështu që nuk do kemi atë hapsirën 5 vjeçare, sepse do nuk mund besoj të jem të rime 5 e 5 vjeç të tjera kam bibliotekë, po kemi një sër ekspozita që duham të bëjmë, sepse unë mendoj që për të bërë këtë ekspozita, ndryshe nga ajo, e cila ishte thjesht vendosje librash për cilën punua shumë gjatë, duhet të kemi dhe kurator. Kurator që na ndihmojnë për të vendosur në një kontekst. Shumë e drejtë kjo, po. Kemi duke përgatitur, do doj kohën e dur, një ekspozitë të biblave, ka një koleksion të jashtëzakonshëm biblash. Që po ashtu janë ekspozuar. Një pjesë shumë e vogël. Një pjesë në pavionin që kemi kushtuar në bibliotekë Orientit, kemi zbuluar tre bibla të shkruara, biblat e para të përkthyera në gjuhën osmane, janë me alfabet arab, nuk e dinin që i kishim aty. Kështu që do jetë mjaft e rëndësishme, po për këtë shpresoj të bashkëpunojmë me bibliotekën e Vatikanit. Ndërkohë do kemi për koleksionin bizantin, që është koleksion i zakonshëm, që ka aty dhe me to kemi bërë marrëveshje edhe me shkrim me qendrën e studimeve bizantine pas bizantine në Venecia. Kështu që ka disa gjëra që duhet të bëjmë. Ideja është të dalin në sipërfaqe dhe publiku, jo vetëm publiku, por dhe biblioteka, dhe opinioni ndërkombëtar të njohë këtë pasuri që kemi. Ju prekët një pikë vërtet delikate që është ajo e kuratorëve. Pa dashur të krijojnë ndonjë keqkuptim për punën e madhe që bëjnë punonjësit e bibliotekës kombëtare për ekspozitat e librit. Biblioteka kombëtare ka mbetur në llojin e ekspozitave për autor të caktuar, për ditëlindje apo për ditë vdekjeje, për në kuadrin e javëve ndërkombëtare të kulturës, dhe ju mungon pikërisht ajo. E diskutuam dhe me zonjën Elizabeta Shara, dhe më thonë të kurosh një ekspozit është vërtet shumë e vështirë. Duhet të përsaktosh një qasje, një tematik të caktuar. Pa dëshim. Shko, kemi dhe bërë. Kjo është ajo që ndoshta e lë bibliotekën kombëtare dhe në një frym, do thosha, të vjetruar dhe arkaike. Shiko, që koleksionin e vetë ta shikoj në një dritë tjetër. Shiko, është e vërtet, po deri diku. Se për shumë, unë mbaj mend tani, sepse nuk kujtesa është gjithmonë me probleme, kur kujton gjërat që ke bërë, u bë një ekspozit mjaft e madhe e librave të ndaluar. Janë bërë disa tematike, pa dyshim pjesa më e rëndësishme që janë rutinë, që nuk është një punë e madhe për ne, janë përvjetore, sepse biblioteka duhet mbaj gjallë dhe emrat dhe kujtesën e figurave të shquara. Nuk ka institucion tjetër që e mban. Për shembull, ekspozita që u bë për Branko Merxhanin, për të kujtuar disa figura që për mendimin tim apo dhe të një numri shumë të madh njerëzish, me pa të drejtë nuk janë të njohura saç duhet, në opinion. Duhet të bëjmë Stavros Këndin së shpejti. Por të bësh një ekspozit tematike është një punë mjaft e madhe. Edhe bashkohore, dhe bashkohore, dhe bashkohore, janë bërë dhe të tjera të tilla, për shembull këtar francez në Orient që u bë një ekspozitë që ishte mjaft e bukur, mjaft ka disa, nuk kem pak. Por ekspozita, bërja një ekspozite në kushtet në cilat nësë biblioteka është një problem edhe logistik. Për shumë, në këtë bibliotekë që e bëmë, unë e thashtu, ka pëse të afshe, ne u duturëm zbrazim salën e lezimit. Po, po. Në t'i zhvendosim ata lezues që janë në salat t'i shpërndajmë, dhe që nuk është gjelet, se përdo të edhe praktikisht të zbrazës atë salë të madhe nga gjithë tavolinat të gjithë kariget të s'ke ku i fut. Kështu që biblioteka nuk ka hapësirat e dura, ka vetëm hapësirë të vogël që të lejon. Ne bëjmë pothuajse 4-5 ekspozita në muaj për të ndjekur atë që është pjesa më e rëndësishme. Ne duam të mbajmë gjallë kujtesën kombëtare, kujtesën e trashëgimit së shkruar. Kështu që kujtojmë në shkrimtar që njihen, më pak është shumë e rëndësishme dikush ta kujtojë. Një përvjetor të caktuar që shpeshherë media, institucionet, universitetet nuk e kujtojnë. Vetëm do të kuptoni një gjë, që të bëhet një ekspozitë, qoftë si ka Veneciania, qoftë për ato diçiturat për secilin prej librave, është një punë kolosale. Të ka punuar një numër i madh njerëzish,
vendet e tjera kanë ekspertë të specializuar në zona. Ne kemi ekspertë të specializuar vetë në albanologi. Kurse kush kur deli jashtë këti teritori, jemi. Por këto lë ekspozitës, si kjo, tregojnë që Shqipëria nuk ka qënë vërtet aqe izoluar sa që përfiturojmë ne. Dhe më në këto libra, në i mënyra, në i tjetër ka njërë në Shqipëri. Nuk e dim rrugën si, shumë e vështirë, dhe kjo është një fush për të ndjekur, për të studiuar, si ka njërë këto libra, kur ka njërë, sepse mund të ka njërë dhe vonë, një pjesë dim që ka njërë dhe në kone e viteve 30. Një nga pyetje që qarkullon të rreth ekspozitës është që si kanë përfunduar këtu? Shko, është një pyetje me vend, kemi libra që nuk gjënë në asgjikundi tjetër. Në dukëshë pa në i rëndësi se nuk e dini vlerën, kjo është rëndësia e bashkëpunimit. Një libër që është letra të drejtuara nga mbreti i Spanjës Ferdinand II, që është mbreti i famshëm në atë kohë e tij, papës për rrezikun e pushtimit të Maltës nga Otomanët. Janë disa titull që ajo i sqaron dhe në bisedën tonë. Është edhe një tjetër për rregullat e dueleve në mbretërinë e Naplit 1520. Janë libra të çuditshëm që kanë arritur në Shqipëri. Nuk kanë bënë vetëm me Shqipërinë, sepse unë mendoj që ka një problem të trashëguar nga komunizmi, s'ka qenë vitet 30. Ne e shohim Shqipërinë shpesh si një ishull. Asnjë vend s'mund të jetë një ishull. Asnjë vend nuk është vetëm një histori që me shpatë në dorë ke luftuar vetëm. Ke marrë ke dhënë me të tjerët dhe kur bëhet për Venecian, është një qytetërim që ka ndikuar shumë në Shqipërinë, kulturën shqiptare. Mjafton dhe në etimologji fjala rrugë vjen nga Venecia, do të thënë që ka pasur një komunikim me qytete të rëndësishëm me Bizantin po ashtu, Perëndrin Osmane po ashtu. Kështu që këto libra tregojnë që ka pasur më përpara intelektual, familje, institucione, nuk do të spekulojmë, të cilat kanë komunikuar me Evropën, kanë komunikuar me botën, dhe këto libra janë aty. Kemi për një pjesë të tyre për origjinën, jemi për duke përpjekur të krijojmë disa biblioteka, pse me lumë skëndë në shkollarë, sa i shënon të në gjdo libër në fund, emrin e ti dhe ku e ka blerë libri. Kështu që biblioteka ti është e krijuar, po thuaj se tani, a i ka qenë në bibliofil jashtëzakonshëm, po duket ka pasë mundësitë ekonomike, sepse kemi disa fatura të tia që i blinte me jo lirë disa libra. A ka qënë Shqipëria ose Arbëria, më sakt, pjesë e propagandës së Venedikut për balë perandorisë Osmane? Pa tjetër, shka, është jo rasisht. I referohem disa titujve, që janë të ekspozuar këtu. Është një pjesë shumë rëndësishme. Po, dhe sepse kjo ka qënë për plasja kryesore e kohës. Shumë e madhe e librave, Shqipëria zë një pjesë shumë të rëndësishme për një arsye fare të thjesht pragmatike. Është bregu i Adriatikut. Për ata kishte në radhë parë Adriatikun atë kohë quheshte deti i Venecias, venecian. Për atë perandori e cila bazoheshte kryesisht në tregtin, në lundrimin që ishte dominonte detrat e Mesdheut, deti i Adriatikut është shumë i rëndësishëm dhe aty dhe arta të shohësh, po të shohësh diçitura disa artave për Shqipërinë, është Margariti, qyteti është zhdukur plotësisht. Lufta e Margaritit midis venecianëve otomanëve dhe njëkohësisht 10.000 shqiptarëve që luftojnë krahët venecianëve për të ardhur mbrojtur, diku në Borç që është rrafshuar me tokën. Borç është qyteti ka Sopoti, janë dy qytete që janë zhdukur. Ka shumë libra, jashtëzakonisht shumë libra, të cilat janë lufta midis krishterimit dhe Perëndrisë Osmane. Libra që për kohën kanë qenë subversiv. Shumë ne kemi 5 libra fitore dhe forcave të krishtera në Vjenë, në rrethimin e Vjenës. Betejat kryesore, beteja e Budës, që është Budapesti, Beogradit, çdo fitore që arrinin të krishterët dhe në farë mënyre këto libra arrinin tyrin këtu. Ndoshta mund të ndryr më vonë, sepse ka pasur një politikë në vitet 30 ku ka qenë Soter Koleja që është figurë që sa më shumë gjej për të e adhuroj, që janë blerë. Ish drejtor. Ish drejtori për 8 vjet, drejtori më afatgjatë në vitet 30 ko Zogut, një intelektual i vërtet dhe në atë kohë ka pas një politik blerje librash. Edhe në kohën e komunizmit ka parë një politik, po jo libra të vjetër, blerje vetëm libra që... Kurse sot nuk ka? Sot nuk ka dhe është një nga problemet e mëdhaja, që unë e kam ngritur edhe zyrtarisht, përla dhe para kryeministrit, që për një sër arsye është burokratike, marrëzishe, ne s'kemi do të mundësi të blem libra se nuk lejojme të kemi valutë. Po, dhe 100 vjetorin e Bibliotekës Kombëtare, ju në prani të kryeministrit keni thënë që mjafton një firme kryeministrit për ta çliruar këtë problem. Jo, tamam. Problemi është libra që ti blesh sot, do ti blesh në Amazon, kryesisht. Është mënyra e vetme që mund gjesh libra. Në Amazon do të kesh kartë. Institucionet shqiptare nuk lejojnë të kenë karta të institucionale. Dhe duhet të kesh tre oferta, jam përpjekur të çaj në gjithë anët, tre oferta për një libër që është unikal në një vend, s'ke si gjen. Në qoftë se gjen në një vend të një bukinist një libër të zëm të Bogdanit, nuk mund të kërkosh tre oferta nga një vend. Kështu që ka një problem, domethënë që nga rënja e komunizmit në bibliotekën kombëtare nuk ka mundësi të blen libra. Kompensohet me dhurime. Ka dhurime mjaft, për shembull mund të jap një lajm që po si do zgjidhet kjo punë? Duhet zgjidhur e drejta që institucionet të kenë një kartë krediti
të kontrollueshme natyrisht, por që unë mendoj kur flet për Amazonin ose për platformat të tilla është më e lehtë për të kontrolluar se si shkojnë parat, vetë lejohet të përdoret valuta. Presoj të marrë zgjidhje sepse nuk është normale. Me që unë dalët e këto probleme, sepse unë vërtet ju riktheva fjalimit që ju keni mbajtur në 100 vjetorin e bibliotekës kombëtare, në praninë të kryeministit. Jo, dhe shikoj që problemet vazhdojnë, domethënë. Disa probleme vazhdojnë. Janë të njëjta probleme. Ju thoni që nevoja për një bibliotekë të re është qëndron, edhe më shumë financime duhen, por probleme si ky që sapo përmendët qëndrojnë. Që biblioteka nuk arrin të ketë një llogari të saj bankare në valutë huaj. Tjetër, pamundësia e pjesëmarrjes dhe përfitimi nga ana e bibliotekës kombëtare, nga mundësitë që ofrojnë projektet ndërkombëtare. Jo, aty ka një problem. Ne marrim pjesë, dhe kemi mjaft projekte, për shembull, qendra Sotir Koleja që e pat, është një grant i rëndësishëm i UNOPS-it. Por bëhet natyrë, dhe me dhe UNOPS-i e blej gjithçka, e sjell gjithçka, në e sjellit të në sjellit in kind, si tu është natyrë. Nuk lejot që ne të bëjmë dalë blej lejeri. Dhe me dhe mund të marrësh ka ndërkombëtare, po nuk merë do të grante në valutë, sepse ka një vështirësi përdorimit valutës për bibliotekës. Është një çështje unë të flasë me Ministrinë e Ri, sepse e ka reputacion e njeriu që zgjidh problemet. Nuk është problemi vetëm Ministrisë Kulturës, kuptohemi, se ka të bëj. Jam për hir të së vërtetës, Ministrin e Ri nuk e shikoj fare vërdall në për. Shiko, është një ministri. Aktivitetet e. Po ato ditë që nuk erdhi ishte në një aktivitet me kryeministrin për pensionet. Që është një ministri, një eksperiment. Më fal, po ama ka qenë për fushat për pensionet pikërisht Sotir Kolea, Blendi Gonxhe. Shiko, problemi është që un nuk kam arsye të them as mirë as keq sepse do të flas ti ngre problemet. Ai ka një ministri që është zakonisht e madhe, e shtrirë, se është ekonomia agresore, ka gjysmën e agjencive të shtetit. Ka kaluar një vit duke i qarë hallin. sa probleme jo, ka. Jo, ka zgjidhur disa probleme, faktikisht në fund, problemet biblioteka s'ka fonde investimesh. Tani në fund, me kërkesën e parë që bëm, na erdhën fonde investimesh për gjërat vogla që të kemi, kompjutra gjëra. Që unë nuk kam arsye sepse ishin gjëra që ishte shumë e vështirë në shtetin çashta, ja. Jo, unë thjesht po bëj një bilanc që ku jemi pas 5 vitesh, është. Problemet zgjidhin problem ndër problemet tjetra. Ne na erdhi një nga laboratorët më modern, ndoshta më modern në Evropë i restaurimit. Ishin gjëra përpara kanë qenë pajisje që nga vitet 35 janë 55. Shumë kemi një sektor restaurimi që janë mjaft të zot, vërtet unë i adhuroj ato gra, por punonin në një mënyrë primitive. Tani erdhi një A i se nga më modernet, pa pa të të rrimë delë sfida që këto si janë pregatitur për të përdorur. Kështu që rrugullua me Bibliotekën Kombëtare të Strasburgut, dhe Biblioteka Kombëtare Francës ndajt e Parisit dhe Strasburgut, dhe dy punojnë se të shkojnë dy javë, kanë vajtur sot, janë nisur, kështu që marrëdhëniet janë praktike, jemi me shumë vende, është e domosdoshme. U mendoj që ne kemi nevoj për modele të reja, për shumë edhe modeli qëndrës Sotir Koleja, u bë duke parë modelin në Lituanisë, biblioteka nuk është më një bibliotekë klasike. Po, sa funksionale është Sotir Koleja? Sotir Koleja është... Më thonë, ju thoni që funksionon me fondet hapura, por cili studenti duhen ato botimet të qintës dhe sa frekuentohet? Nuk më duke që po funksionon. Sotir Koleja funksionon si dy gjëra. Në radhë parë, aty ka pothuaj se dy erë në javë aktivitete, sepse një nga idet është që ajo të qëndrojë të jetë në një hapësirë ku zhvillohen aktivitete, ku njerëzit jo thjesht si bibliotekë, dhe biblioteka klasike sot janë më siç kanë qenë, por biblioteka akoma s'ka mbaruar një proces, sepse librat aty kanë qenë të pa inventarizuara, të pa kataloguar, duke qenë me fond të hapur është detyrueshme të kemi një katalog të saj, dhe pastaj informacionin e ke pak të mangët Elsa, për shembull, aty është e vërtet që ka një karakter historik, sepse aty kanë qenë kryesisht libra sekuestruar, të vjetër. Një pjesë e madhe e sallës kanë libra modern. Salla franceze, për shembull, 1/3 e ka me libra modern që janë për studentët. Salla gjermane është gjysmë për gjysmë, që është bërë përpara, ku ka qenë Ardiani. Gjysmë për gjysmë janë libra modern që mund të jepen, dhe të jepen jashtë. Salla par Herbert do fillojnë të jepen gjysmë librave të jepen jashtë, sepse janë libra modern. Aty është ideja të zhvillojmë vazhdimisht debate ti mos merr vetëm një rast që përdor ajo për një mbledhje të ministrit, është normale. Jo, si dakord, por unë do përmend ato që si përmendni ju. Janë përdorur vazhdimisht cikli që ishte aty para pak 2-3 ditësh me Ardian dhe Biun, kemi bër rreth 12 cikle të tilla që vazhdon, cikli intelektual i debateve. Ka me ambasadat e huaja ka pasur mjaft, u bë Kafkës, u bë Kunderës, kemi pasur
Po po dakor, po po flisim për fondet e hapura. Në momentin që ju e quani fondet e hapura sa funksionale. Fondet e hapura për fat të keq, mungesa një biblioteke të qytetit, bibliotekë qendrore e bën prap të detyrueshme sepse jemi vetëm mikroqytet në Evropë që s'jep dot libra. Atëherë, një lexues nuk ka po marrë një libër. Po premtohet një bibliotekë e re. Cilat janë zhvillimet e fundit, informacioni që ju keni nga kontaktet, bisedat me kryeministrin, me do bëhet, thon. Por ollësisht një kalendar nuk kam. Nuk di sepse është çështja e qeverisë, nuk është çështja e bibliotekës, ne vetëm duhet të ngrem zërin dhe unë e thash dhe në fjalën për këtë ekspozitën veneciane, organizimi këtyre ekspozitave ka dhe një qëllim të loboj në opinionin publik në radhëpar që kjo bibliotekë ka pasuri, që cila duhet ruajtur. Po dakor, biblioteka ka vite që e bën këtë gjë, por problemi është që pala tjetër nuk dëgjon, nuk po reagon. Është do. Po reagon vetëm duke premtuar. Domethënë kjo është një gjë që na shqetëson të gjithëve. Ka pasur një problem e di me sëksi, që ka pasur një problem që në atë territor që u caktua pati një çështje gjyqësore, që me sa thonë tani zgjidhur, një familje pretendoi diku te Garda shtokë tyre dhe është zgjidhur duke e lënë shtetin shqiptar me duart ngritura, si është zgjidhur? Jo, me sa di që sa thonë që do bëhet, ministri tha në parlament, më në fund, e tha zyrtarisht, jam me fjalë, që biblioteka e re të bëhet dhe kjo bibliotekë do shërbej si një lloj muzeumi. Kjo u tha në parlament, në komisionin parlamentar, dhe kur bëhet një deklaratë publike, është një hapër para. Në shpresoj. Tani, unë nuk kam as kompetencën, as fuqin. Biblioteka, ku jemi aktualisht, do të bëhet një lloj muzeumi, sepse shteti shqiptar nuk ka fuqi për të rikthyer pronën e vet, asi? Jo, sepse biblioteka re, gjithmonë ka në shumë vende ka kështu, që është një biblioteka re që bëhet, dhe pastaj biblioteka vjetër ka një aspekt muzeal. Për shembull, në Poloni tani, që janë vende që i vënë shumë rëndësi identitetit kombëtar, është bibliotekë me një hapësirë gjigante, dhe në shumicën e qyteteve shkon bibliotekat kombëtare janë nga ndërtesat më të mëdha, më impresionuese. Dhe ndërkohë një nga pallatet e ish mbretit e kishin dhënë që për thesaret e bibliotekës, se këtë fjalë përmende, për të ekspozuar, është një ekspozit permanente. Në 2020-ën ju keni inauguruar me Ministrinë e Kulturës digjitimin e bibliotekës kombëtare, ose i Albanika, që njetë ndryshe, dhe aty ofrohen, ose të pak të natë kohë, nuk e di sa ka ecur numri i faqeve të digjituara, po në 2020-ën ishin 265.000 faqe, di me faqe të digjituara. Është mbaruar. Problemi është që po, si mund t'i kompensoj biblioteka e automatizuar edhe kërkesat që ka koha që lexuesi, publiku, ta marrë shërbimin online, ta marrë botimin, ta marrë informacionin që i intereson? Shko, ajo është një prioritet absolut. Biblioteka tani u aprovua, u vënua pak organograma re, dhe ka u krijuar një strukturë re që të përshtatet kohës, duke vënë prioritet të kjo në kupton të zmadhimin mjaft dhe të, si numrat persona që merren me digitalizimin. Ka ecur përpara edhe si pajisje se pjesë e grantit nga dha UNOPS ishte edhe skaner i madh që bën të mundur gazetat e mëdha, që ka shumë kërkesa edhe antikuare, se nuk mund të bënim se ka dhe teknologji të veçantë. Po, po. Ka ecur mjaft, ka mbaruar komplet koleksionin 160 revistave gjatë 45-ën. Janë librat, por do të kuptoj një gjë. Digjitimi kudo ka një kufizim të rëndësishëm, që është e drejtë autorit. Dhe me dhe ne mund të digjitojmë libra që janë bëtuar gjerë në 1951. Kështu që është duke u bërë koleksioni plot i fletore zyrtare, i fletore së të diskutime parlamentit shqiptar, që ka mjaft vlera që janë dhe praktike, qytetarët kanë kërkesa pa fund, duke si arkiva shtetit në një farë mënyre, si arkiva si ka këto, është duke vazhduar me ritme shumë të shpejta. Por nuk e plotëson një nevojë. Domthonë problemi është nga pikpamja jo thjesht drejtori i bibliotekës kombëtare, një riu të lidhur me librin, mua më duket akoma një problem shumë i madh që një student shqiptar është i detyruar ta blejë një libër që në asnjë vend botës nuk ndodh kjo për ta lexuar. Qoftë roman, qoftë një tekst shkolle, janë bibliotekat publike, janë rradh parë të qyteteve, që duhet ta kryen atë, te ne bibliotekat për arsye praktike kjo nuk bëhet dot më, sepse ke parë gjendje, ne jemi detyruar të përpunojmë librat e pastaj atë heqim janë se s'ka më vend ku të futet. Jemi duke bërë disa operacione, por puna hapësirës është bërë gjigande. Duhet ketë pavione të përhershëm muzeal që të vizitohen dhe nga tuaj dhe nga shqiptar për të kuptuar. Sepse një gjë që është impresionuese në këtë ekspozitë që u bë tani, që ne shtymë një javë se do mbyllesh në datën 4 të anën, sot do të ishte mbyllur, sepse nga pjesëmarrja.
Dhe pjesëmarrja janë të rinj, sidomos gjimnazet e Tiranës, të cilët kanë një interes shumë të madh, sepse ajo lloj libri, artat e vjetra, kanë një lloj magjie. Atëherë, ju flisni për një farë krenarie që të zgjohet kur shikon këto libra. Patyshim. Dhe të them të drejtën, këtë ndjesi e pata dhe unë duke parë këtë koleksion. Pra, ç'është kjo magji? Ç'është kjo krenari që ne si shqiptar, si publik përjetojmë duke parë? Shka, jo kjo, se duke përmendë një ekspozitë të rëndësishme që u bë para një viti, ekspozita e Egjiptit. Ishin, ne kishim nga botimet më të ralla, që janë librat me 825 gravura të bëra nga ekspedita Napoleon Bonapartit në Egjipt, që erdhi ministri i kulturës e Egjiptit në hapjen e saj. Që është një botim shumë i rrallë, me vlerat të jashtëzakonshme, që ishte komplet i panjohur, që është impresionues, sepse është nga produktet e qytetërimit, për herë të parë fillon interesi për egjiptologjinë. Dhe shqiptarët do të jenë krenarë që i kanë këtë gjë, se shumë pak biblioteka e kanë atë libër, sepse është një libër me edicion shumë të kufizuar, me vlera dhe financiare shumë të mëdhaja, që ka shpëtuar për fat vetëm se ka pak kompensate, se janë libra gjigant të mëdhaj. Kështu që tash është një mundësi për të rishikuar atë që ne përfitojmë shpeshherë Shqipërinë, si një vend të izoluar, të ndarë nga bota, është ka mbetur vizioni i periudhës komuniste shpeshherë, si një vend që ne kemi frikë nga bota, ne kemi qenë pjesë e botës, këto libra kanë ardhur këtu dhe nuk kanë ardhur rastisht. Po ndoshta edhe njerëzit bëjnë dhe krahasimin me gjendjen ku janë sot, prandaj u zgjohet dhe kjo ndjenjë krenarie nga e shkuara, për të shkuarën, për çfarë kemi pasur. E shkuara është kontradiktore, është plot me komplekse. Por ne kemi për detyrë që këtu pa e shpjeguar dotësi, është një fushë për të studiuar, për të të rëndësishme, pa, nga kanë ardhur këto libra, është një pasuri e jashtëzakonshme. Qoftë se ke një bibël me perandat e Erasmit të Rotterdamit, që çdo bibliotekë e ka dhe asnjëri se di që është aty. Është krenari për intelektualist. Është un vetëm unë habita. Qoftë se ke rreth 80 libra të gjigant të korpusit bizantin, që nga Boni i Parisit, botuara të parat që botuan në Evropë, që kanë frikë se do janë sjell më vonë, sepse ka një shkrim gati doktrinar të mito, Lumos Këndës, në të përpjekja shqiptare Branko Merxhanit, si do të shkruajmë historinë, që thotë në të mbledhim çdo gjë që ka të bëjë me Bizantin dhe me Perëndinë Osmanë, se rrënjët e historisë tonë kemi aty për të kuptuar. Unë kam akoma vazhdoj gjithë entuziasmin e dur, sepse është një stimul i madh, jo puna e përditshme me problemet që ndalin janë pafund. Dhe shpeshherë, duke filluar me ty, kujton se është dëshira, po mos dëshira drejtorëve për të bërë gjëra nga larg, kur vjen prap aty e shikon problemet që janë. Jo, nuk është çështje dëshirës. Gjithmonë kam dashur që drejtuesit vetë jenë ata që nëpërmjet medias të shtrojnë problemet për t'i zgjidhur pastaj. Shiko, unë mendoj që edhe përpara meje, unë Aurelin e kam mik dhe respektoj shumë, padyshim, ka bërë atë që ka ditur të bëjë dhe është e rëndësishme, edhe Persin, se pati një fatkeqësi të madhe që ndodhën dy fatkeqësi të mëdha dhe kur vjen aty brenda e kupton që janë martizimi i madh që ka ndodhur poshtë mund të ndodhte kujdo ajo gjë. Që të ndodhë të një qarkë i shkurëtër dhe pasë e kur bëshin punimet a e ujë, kërë që u kushzua që thëmja saj aty nga i problem që është kolosal, të ndodhë një që e tilë është të mërshme të mendosh, ne tani në bibliotekë ne ullim siguresat që atere për gjithdo kurikën, është një ripë, të kanë që ullë gjithdo siguresë. Sepse... Reziku është real? Reziku është real, sepse ka amortizim në fond, janë tre katë në tokë. Është bërë një ndryrje nga ministri e kaluar, me cilën bashkëpunuam shumë mirë, për një sallë, sallën Kurazjari, po pjesa tjetër është nuk ka garanci dhe me gjithë me sa më thon raportet që janë bërë, megjithëse erdhën shumë specialistë ekspert, prap nuk u gjet vendi ku pika e zjarrit. Kështu që për të rënë por kjo krijon probleme, për shkak të shkosh problemet që ngritëm dhe prandaj kur të flas ministri aktual e përshëndes për operativitetin e tij, sepse në ndodhi diçka me vapën e madhe, pa pritur, duke ndodhur kështu, do shkrimet osmane filluan të shkrinte boja. Dhe kemi një atë tash një punonjës të ri që është vërtet mjaft i pasionuar dhe si po punon se si cilët u detyruam të marrim edhe 100 shkrimet të futim në sallën e serverit. U bë një sistem që të kenë 24 orë, disa sallat të kenë ftoje ose ajër të kondicionuar specializuar. Sepse bibliotekat kanë s'o shkon të mendja, as më vjen në mendje që mund të shkrinë të boja, po të shkrimë me 300-400 vjeçaret, boja janë shkruara me dorë. Kështu që dalin dhe probleme të tilla dhe operativiteti këtë rall i ministrit më bëri përshtypje se zakonisht në shtet gjërat vonohen shumë pafund. Me njëherë na erdhi fondi tani dhe sot u bë
prokurimi, se në të reguat, se ne, vetë biblioteka s'ka fonde investimesh, gjithë mund të të marrë të kërkosh nga ministria. Dhe erdi shpejt, më... është gjë e vogël, po është e rëndësishme, sepse mund bësh të... Dhe më, dy gjëra du të kuptojnë për mjetë jush gjithë spektatorët. Bibliotekat kanë gjithë mund komtare, kanë dyrë të ruen trashërimin komtare, ka ruen sepse aty është i vetë një vënd ku është gjithë ka e shkruar Shqip. Mendoj që gjithë ka e shkruar Shqip. Që nga Betaria pa Shqip, edhe mbi Shqipërinë, janë 300 deca libra mbi Skënderbeun, historisë Skënderbeut, e kështu me radhë që një incident që ndolli, që është një barbari, që një nga ato manifestimet u thyen gjithë xhamat e bibliotekës, kur të ishte edhe një molotov dikush brenda, është ashtu gjithë s'ka. Pjesa tjetër është shërbimi publikut. Shërbimi publikut është e domosdoshme dhe e domosdoshme është sfida gjithë bibliotekave sot në botë, dhe mund të flasë sepse kemi shumë kontakte, është afrimi të rinjve. Afrimi të rinjve duke i sjell ata aty edhe në mes librave, përvoja që kam parë në Lituani ishte që i linin dhe me telefon t'ulesh në shkallë, se është ndërtesë gjigante, mjafton t'jenë mes librave, se këshu fillon të shtetë. Kërë që është sfidë reale, objektive, është kudo, përëndaja isha i gëzuar kur sho shkollat e gjimnazjat e Tiranës, po vinë njëri pas tjetërit klasat. Dhe ka që nuk i interesojnë librat, po ka gjithmonë një grusht studentë që janë shumë të interesuar që fillojnë pyesin e bëjnë. Dhe aty është fara e kureshtjes që të sjellë diçka. Zoti Piro Misha, faleminderit dhe vërtet uroj që nëpërmjet këtij koleksioni, koleksioneve veneciane, do të rrihim vëmendjen edhe ndaj problemeve të bibliotekës, që dikush të dëgjojë edhe të bëjmë më të mirë. Kjo është kryesorja. Faleminderit. Faleminderit.